Hm? Nuk i pësohet. Argnesa! Oj, Argnes! Argnesën për pak do t'a kemi, po që e kemi. E kemi. Shka po fel një për mërë, ndo? Vesh fjallë mira. Hej, se... ta është e, jëm, ju kom shumë këtë një telefon në telefon. Se mu qka se ndodhë, ju e dini që në sahë që vi në aeroport, pa ndodhë, dhe qka nuk bëhet. Po. Në regula... Po ta lëjmë edhe fjallin, Agnesa. Kështu që veç vazhdot, mutë rajun. Falim dirës shumë shëndret. Veç vazhdot, mutë rajun. Falim dirës shumë loja. Une jam këtu pas në aeroportin e Prishtinës si çdo natë që shihemi live nga Kanal 10. Edhe po shoh sot parlamentin e njerëz, sot më ka shkruar një qytetare nga Gjermania në Instagramin tam personal, edhe më ka tregu që sot vënohet aeroplani që është që niset nga Gjermania, më duket nga një qytet i Gjermanisë, nuk e di sakt prej cilë qytet, po që ka pas me unis nura në orën 9, nisit në ora 10, kështu diçka më ka thonë, po që unë e përshëndas shumë, ka qenë me emrin Blinira Mosgabofsha. E përshëndas edhe shpresoj që kemi taku sot në aeroport, nëse nuk është vonë, sepse ju e dini që na arrim këtu atë sa mundem me nejtë, edhe ju atë sa duna me nejtë. Una, po këqyri më se këna i mërgjimtar të që është të prit na i familjarët vetën, për më orë se na i po kemi edhe mërgjimtar që po vinë edhe po pritësën familjarët të tëre në aeroport, edhe pse jo më smi dhonë baklava dhe këtyne që janë të prit. Po vazhdojnë, a? Ha, se vre, di që është bashkë kur më këqyrështë dhe të isha për dënë me folë. Të është të vështirë shumë se ku shje. Ah, okej, prej Shqipëris janë? Po. Tregëm kënje të e prit. Qunin e vlatë. Apo ju merë mali hishë për familjarët atje? Këto i merë shumë rinë Angli. E, shë, unë e gjithë mund piko ati në mërgjimtarë, sepse shdo nga t'jom këtu edhe i vrej diqysh. Po, kësu është. Nërmo që nga merë mali, e shë diskutohër. Qka ka diqka Shqipëria që nuk e gjenë atje? Nonën e babën. Si Shqipëria nuk ka venë. Shumë që... Po ke me letra, isë okej. Po pa letra, është e vështirë. Ti nuk i ke letra të ndë? Jo, me letra jam. Unë ka më pushime, po ka më marë qunin e vlajtë. A ki ndo një mesaj për trit, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri? Sepse, na po e shumë, kove të fundit, ka shumë trit që po ike një ashtë vendit të re. Se s'ka lekë këtu. As punë, ku të shkojnë me peshineru? Peshineru i ashtë gjithë për 3 ditë. Maksimumi. Shumë që, ju thëmë trive ikni, bojni letra dhe këthej, se si Shqipëria dhe Kosova nuk ka. A, dhe më thonë, oke, dhe kjo është gjoj mirë, sepse shkojnë atje punojnë edhe investojnë këtu. Po, e vërtet, nuk investojnë Angli, unë jetojnë Angli që 18 vite, po shkojnë e vinë gjithë 4 mujë. Nëse kishë pasë në dë një mundësi, për me hapë një biznes këtu? Direkt. Qëfar biznes i kishë të qenaj? Vështishtë biznes për me jetu në Shqipëri. Shumë që si Shqipëria nuk ka. Shkojsh, ma Shqipëri, vëllahi nuk ka. Falem dirit shumë apet, kërkon një baklova prej neva? Se na kemi dojtë sëtë me ju më bëllësu, marrë dhe te. Pse? Marrë, pa tjithër. Po, ju boftë mirë. Falim ndërit. Falim ndërit, kaleni mirë. Okej, e tha një fjallë, tha, nana dhe baba i mungën, normal që po edhe vendi tyre, vendlindja tyre, Shqipnia, po edhe Kosova, sepse na jemi gjithë një. Që po është një zonjë këto, e cila është duke pritur, në aeroportin e Prishtinës si gjithmonë, po spedikën është të e pritë? Unë jam të e pritë djallin. Ha, okej. Të e prej, cilit vendje? Unë jam këtu prej Shalës, a Filipjanit. Okej, ku jetoj? Jetoj në Angli. Në Angli, a? Po, për prez djallin që po më vjenë. Okej, qka ka dhe qka Kosova që Anglia nuk e ka? Anglia e ka, Kosova e ka të gjitha. Vetëm se nuk e kuptojnë disa, se gjitha i ka. Po qka për shambull ty, qka përqen këtu mas shumë ti në Kosovë me bo? Shumë ti më përqen liria. Më duke që kur të pyta për këtë gjo, të më bëshën sytë me lëtë. Po, se ashtu e pëlqej, e pëlqej edhe s'mi të më shprej ndryshe. A ju më ngën shumë Kosova bëndi ju? Bëgi po. Qka të më ngën mas shumë ti këtu përveç familjarëve? Gjithë,
Për gjithësi, po tham. Gjithçka. Gjithçka. A mendoni ndonjëherë me u kthy këtu në Kosovë krejt? Po, po. Shumë shpesh mendoj që duhet më kthy se më shumë më pëlqej, më shumë është zhallni, është rinia diçka. Po gjithçka. Gjithçka po. Faleminderit shumë, na po të mbëlsojnë aty. Faleminderit për me një baklov. Ambëlsin. Është krejt me orra. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kalofshi mirë. Selamun. Okej, okay, është nga Anglia, edhe po e pra djalën, po kur e pyetën për Kosovë, më njëherë syt ju mbushën me lot, edhe vazhdoi për me shu baklovën te bashkëshorti po mduket, a? Te bashkëshorti, a? Bashkëshorti. Po na kena më dhënë edhe bashkëshorti një baklovë se nuk bën më ndo kështu. Që edhe ty po ta dhënë ani baklovë se s'bën vetë çvesh bashkëshortës. Mos më ko gryja kësaj hangër, bën më me hangër pse ke hangër? Ja, çysh më recet gryja pse ke hangër? Na çfarë më fal. Faleminderit shumë. A gjithmonë u kujdes gryja për ty është me 100 dietala? Gjithmonë, gjithmonë. Gjithmonë. Me çka të ka ushqy më shumë ti vazhdesh? Më sa në çmije që kanë më më të mira. Jo, më të mira. Pa sod nuk dëm kë. Nuk dëm. Tregom te, nëse kishe pas mundësi, një pyetje kështu të thjeshtë kam. Do të isha nol me grua. Nga, nëse kishe pas mundësi, më hap një biznes në Kosovë. Cili biznes kishte qenaj? Tash janë kry bizneset për mua, tash të dhe 5-6 mujtë dhe në pëndzian. Po, anë që ka kualitë të eshi një biznes, të anë rëndën si... Në një folkat, kështë që më mjësë për vëmë kërgjë. Po, e nëjë mesaj për trist, a ki në Kosovë që po e lëshojnë tash Kosovë, dhe sepse atë e di që ka qenë ma ndryshe, keni qenë detyru në posët, Kosovë a kua mjaftu shumë. Ashtë shumë e mirë se mund me pravu, s'pokë më se me të marak. Vinë, pravojnë, johes, dykun e dhes, mirë, si dhe isë këtë e në Kosovë, ka vani në dhe prapë, ku gjithë kështë që s'ka. Halim dirit shumë, dhe shumë, halim një sa mirë. Na u siguru me dhonë baklova, po që akëm edhe një zonë tjetër këto, a, që po më shikon me qef. Ha? Mi mama, hajim dhe. Që shene, hajim mirë. Mirë, mirë. Që shpo galone? Mirë, shumë. Këtë regëm kënë ke dalë me pritë? Motrën këmë dalë, dy motrat me pritë. A e, sa e lidhe me motrat? Shoma, po stipri. Atë mërë molli për të? Gjithë, për gjithë kanë, se jo veç për motrat e mine. Apo të vinë shpash motra? Po, vinë shpash, a ke motra jo, qa qëfer, qënë si e di, i moti së kanë. Për të ka zedi që kanë vesh? Që ka për të vinë motrat në shpash? Alo, i që ka të kanë nevojnë. Për që edhe pak? Pora, për të vinë. Komë që e para, pa kam edhe vorën bjashtë të lajë. Që që edhe burën jashtë dhe paska. Lave në burën, e. A, krej të jashtë i paska. Se ti kam që opën. Të për në isha, që është mas mirë, ja. Pas. Vesh porët, vesh për të vekajnë. Me marë, të të shë mes. Paska, orvjeta, o mërësi që ke baklon. Janë trit, janë pleçnit. Gryshnit ma mirë, e shumë e vërtita. Mere një baglovë për njëve, falem diri, shumë se nga kënojë që nga shtu për busqishë. Shumë falem diri, ta. Falem diri, mirë. Okej, e patë një zonë e cila për një marë marikëthio pozitivitetin sët. E ta shuhim se apo kam edhe ndë një shtetorë, po iken, që ka shtri, iken drej kamerës, ka sht bukur, ka sht mirë dveshën, iken, që kam ju bu? Vish pak, vish pak, vish pak, se mdu këtë rosh. Kom gjithë, më. Bash, bash, më dhe më arra ma shumë. Qysh, bra. Pa, sa zotë, jo, gjithë, më ka të marshmen. Marshmen, tam gjithë. A gjithë more me më në gërbak, no? Nuk ja, ma jam elsinat. Se, mora. Qysh, mora, si jam valoj, s'po do kështë që s'hanë më bështina. Këm zhjetë, më e pash zonë. Tregëm ka një të e pritë këto. Në të pritë motën. Okej, okay, po t'i vatë ku jetën? U jetën Tiranë. Wow, shumë bukur është Tirana. Ma mi e Prishtina. Për një me pëthua. Për një me pëthua. Qa ka t'i shkanë Prishtinë që nuk ka në Tiranë? Ka e? Mbëlsina, për të të bashkërdhja, mbëlsina. Qka kodi, qka që dështa tje veçan ma shumë, Kristina? Dështa njërzit, rinia, apo qka? Zdë gja ka bukurin e vetë, zdë qytet ka bukurin e vetë. Normal. Ju e një ma patriota. Ta ma ma patriota. Okej. Okay. Po me dënë që na bujna ma shumë për vendin të una? Absolutisht se po. Ma shumë për këtë Shqipnin, se une që i Shqipni komplet. Normal. Ju bani ma shumë.
Faleminderit shumë prej teja. Faleminderit, unë nuk po të marroj më shumë. Merre një baklavë nive, merre. Pa tjetër na gjithmonë më mbërsi për shpëndojnë apo më mbërsina sot sa. Dishysh, më na shku jeta me mbëlqësi, që edhe për bashkëshorten. Që shumë faleminderit. Ju boft mirë, faleminderit shumë. E kishëm një shqiptar nga Shqipëria, edhe zakonisht këta që vijnë prej Anglisë, gjithmonë qëllojnë nga Shqipëria, ndoshta nga Shqipëria ka më shumë në Angli. Edhe për ata. Unë po këqyre, me mujtë me pyjtë edhe dikën, që tashme që kam fëllu mërgjëntartë me dollë, jo qatë shumë, një dy persona dhune, po një një bo kështë përvojnë telefon, tjetëra adenë kështu kështë është shumë dzonë, ha? Ha? Së dënë, ha? Jo. Së dënë, nuk dënë, kur së dënë, së dënë. Hajde që atje, mekë se unë e këmë një pikë që atje strategjike ku i prasë mërgjëntor, zakon e shqyto se që aty po mikën me një hatë, dhe shumë si sëmë pishësi, ha? Qëtë e këmë mekë, këtë e kam pikën time strategjike. Në cilën 5 mërgjëmtarët të vinë nga aeroporti i Prishtinës. Okej, po përshafuën atja, po përshafuën atja, edhe po i prasë të ta shohë se, apo vinë, jo, se ka njatë më orë, dhe o megë. Ha, ta shvinë, ha? Hajde po i presim me nga një co baklava, dhe pëse mund kam i dishti baklava, ka shpejt, po shkepën. Ka shpejt, po shkojnë baklovat. Hej, shumë i pas ka marë molle. Meg. O, dhe ju dy mërgjimtuar jeni, a? A, va, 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 va. Për shëndetja. Si jeni dhe si për galoni? Mirë, shëndes. Kom për e prit një? E pes motrën. Ti, që sa kjo ardhë në pushime? Jam që tri avë në pushime për Zvicës. Sa në kjerë? Jam avë me vizitë o familjët. Juve vendën ku këmë dinë. Të rëganë, se ju kur të bëni një farë moshë, gjithë mund keni qefë, keni dëshirë me orë dhe me jetu në Kosovë për gjithë mund më ndenjë. Po normalë, se vendë e hujë, edhe me ndojmë. Gjithë, vendë e hujë është i bjekë, dhe një dhe është... Okej, dhe me thonë është... është e qëllume, se kjo është e kamerë. Të regojnë se për shka ju marë molli ma shumë ti në Kosovë? Për gjithë shka, për popull dojmë, për familje, për vend, ku këna lindë, ku këna rritë, edhe për gjithë e me ndojmë, prapës një ditë dhe fejmë në vendinë e tollë dhe të jetërë. Edhe shpresojmë? Edhe, aja gjithë, aja gjithë qyshë. Mërë një baklo për një, ja? Mërë, mërë. Mërë një baklo, se na gjithë mund për shpëndojnë a këtë. E hongre një qysh më jadhe baklovën. Burë. Ha? Burë. Burë, s'ki qaj bëmë varë mojnë, ha? Lada dhe një ta shte. Ndërit shumë, ha? Ty së të më kalzove? Ja, së më kalzove. A përshë, ma shumë e nëmë për burën, për burën sigurohet, mi a sigurohet të ordonat kjo me baklova. A përshë? Veç edhe një baklovë në kam eqë, shto për ty. Më thamë ty me t'adho një baklo. Më t'adho, faleminderit shumë. Qysh e edhe qysh kalove së drugën? Shumë mirë. Prej cilit vanë po vjenë? Prej Anglije. Prej Anglisë. A, të regëm qka ka në Kosovë dhe qka që nuk e gjenë Angli? Baklovë. Baklovë, na. Sa, përgjigje dhe shpej da i kia. I paske, më fajë se s'pët një. Okej. Të regëm, kush për të pratë së ty? Gjalli me nevë. Okej, sa ke me najtë? Nja dy avë. Dy ova, a kemë najtë veshë në Kosovë, a kemë në shku në ikonë në pushime? A, të që atë atë bose. Oooo, bose? Bose, bose, bose. Gruja? Po, normal. Va, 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 që ka të të bose, fa që ashtu ja bojna? Sko, ma lef po vjenë. A me ndërën ti që gruja është shtylla e shpis? Po, me siguri. Po, ma zipithu, bose është, do la? Po, bose, krejti ka janë durë. Falem dirit shumë priti, tëngë tëngë. Ej, oni e shpëndova të gjitha baklovat, sepse për momente nuk jenë duke ju dëgju asgjo, edhe, ja, po e shene, ha? Falem dirit orge, falem dirit shumë marë. Munde megi, mundet mu me reflektu këtu, ha? Falem dirit sa të reflektuva. Që është pasru kjo, kështu që ju falem dirit shumë, e lëshën drejt, një ndëgjuëm, ja, shi jemi pastaj.